E me shën shumë i qëllun. Falemderit. Si thoni politikanët i misionit qëllum, dje babikos jën katazin. Hajde zote Adinaj. Da, në vash fara shikime fëmija. Kërkoj falje, zofa atje me jaj, më falë kërmizit dhe zote Adinaj, më smilo, më sasi. Më falë, nisë ja vazhdo. Fedan, në vash fara shikime fëmija. Zote Adinaj. Fedan, në shako me të thuj kom shë dursh. Më shmanda frej, mo. Shë trifot kresht hi. Rëshvekte. Alvin Kurti, në njëtë ardhën shumë të afrë. Zote Adinaj, më falë, por zotin. Alla i da e mirë. Zofën, a si? Që dhe në Gjafer bre? Vazhdo, vazhdo, në regu, në regu. Alvin Kurti, një një të armë të afët, do të përnëj që profesor shkollën e meshve një qëtet në Tori. Edhe këshoj nuk mund të shmongët ashtë qëshe ashtë Gjelal Shfeqla, do të kandidoj për fundor teknikë fërnë këtë shkollë. Dë gjofi danë të ashtë... O, thënë, unë me ndoj që Alianca e Pranimërinë e Kosovës do të shëndrodhë një klub futboli. Odin, po me ndoj dhe shë... Ja, penonim i sikas. Jo, është penal, Fidan, nuk penal, që ta shumë konfur me këtë gjëtnin. Këtë gjak në gjëtësi mundet mjefto veç posti presidentit. A vëdin? Mos u sekretav. Hajde ma shpet, Luna Zoderadin, hajde ma shpet. Levizjave të vendosje do të shëndrot praf në organizatë jo qeveritare, por nëm vetet edhe qako me fa. Vjosha Shvani do të funej që edukatore një nga të qeret e kryqytetit. Po? Shka nevoj për përshqeshme? Jo, për profesori, profesori ti pëlqejt, dhe mek, profesori thasë që jo është të mundëshme. Vazhdo? Faton Peqi, që Shfejti do të vetë me konvojnën e ti private. Ta shifni shumë Shfejt. Zëtë Adinaj, e për vete? Una? Po. Vala, Fidan, unë e përmënoj që Shifitoj zhjetë mi i farvizhnishi. Adin. Okej, okej. Po. A të vazhdoj? Hajt, ma shpejt, Zëtë Adinaj, që vëtë. Fidan, Libur në Leu, do të funeni një kompani të asfaltit, që vëzit që i valakit për nxeshje. Dhe ta shifni së Shfejti. Memli Krasnici. Dhe ta formoj lejvlin e vetë. Kërë tjetë shumë i sukseshëm, dhe të ta këtë ndryshimin e emrit fej grufit rritmi rrugës në rritmi ullës. E në mire? Për një atë, bërë mi shku kësë në njërë përmënaj... Po, se po për shku në minuta ta është smime, ta më visë minutajën të zërë. Mirë, Fidan, fra, Lumir Avdijiko do të migroja shtetit me vizë fune, të shakt mungeshës perspektives në Kosovë. Nëjse, së po gudzej me vetë ma shumë. A kine kërkesh tjetër? Ja, s'kam, ja, s'po gudze me vetë ma shumë, zotë Radinaj. Pelloj me s'kas. Edhe, Fidan, Arven Muja. Arven Muja do të hafë shalonin e ti për frezer, që Shfejti do tjeti pandalëshëm. Këta t'ju, taj, tash, dhe këta t'ju, pak, zotë Radinaj, se polim shove këti me, tash, adin, se me njerë të profesori mercenari, sjeveristo mercenari. A përmënon këta të fartishtema? Partistane. Po, të fartishtema, gjithë kandidat për deputet. Do të vëhen deputet. Vesh një këta hiri, Fidan, ka mundësi dhe të avej ministrët kulturës. Hajt ta kolekti mi gazetarë, përshamu, Berat Bëzhalin. Berati, përvesh, Fidan, përmënoj, kam një shria punët brendës, me ishkon që është bukur konspirativ. Bravo, Adriati Kelmendi, përshamu. Adriati Kelmendi, kësha menu me shtinë vantajo Laçekit, ministrët kulturës, rinisë dhe sportit. Wow. Ky që i ka flok të mjelta, po, Ermal Panduri. Ato është mirë me qunë shfi. Pse? Përvesh, po. Nuk din, fatë mirë, kështë në zanat huj është. Besëm. Halilu Matosin përmenoj mjep hafshirë mediale, me shtathu me emision të vetin, a ju thash dhe shikoni që ju vë titulli. Zudir Adinaj, pëlloj me zika, sas më ka një dhëm kolegët, se më shtine fërka me politikale me kolegë. Të rinatën i mirë. Falemderit, Fidan, një përshëndesh edhe formosh knasëshi këtja avme. Në regull, okej. Po me legjimin e romanit që falemderit shumë. Isha djallë. Ti dhash minutat, profesor. Përshëndetje, Fidan. A pishe, s'po të shrojnë mo asë në konspiracione. Hajde ma bik analizët e dosti. E pova që shumë qek i kur gjion. Po qata pëtëm, hajde analizët e dosti. Edha, shtu kështu pëdu me bo një ekip. Hajde analizët e dosti.